Debati i zhvilluar në seancën e një jave më parë në Parlament për përdorimin e infrastrukturës së ushtrisë në trafik droge është risjell sërish në vëmendje në emisionin Iceberg, ku gazetari Artur Çane publikoi për herë të parë shkresën e shërbimit informativ shtetëror që hedh dyshime mbi këtë trafik, por që nuk është pranuar asnjëherë nga Ministri e Mbrojtjes Mimi Kodheli. Nuk ka asnjë provë të vetme dhe fakt të vërtetuar që forcat armatosura apo bazat e ushtrisë shqiptare janë të implikuara në veprime kriminale. Duke dëgjuar që doktorit i shkojnë SMS që çdo nat avionët ulen mbi Divjak, nuk janë avion, janë mushkonjat. Është e pamundur sepse jo më kot ju prum këtu që të shikoni që disa është mbushur me mbeturina, është prej kohësh e papërdorur. Këto mbeturina shkaktojnë çarjen e gomave të një avioni sa do i vogël që tjetë dhe një tip Cessna, po edhe nëse ullet është e pamundur të çohet, sepse më siguri do t'i çajnë gomat. Deputeti i vetëm i maxhorancës që pranoi ekzistencën e shkresës ishte Erjon Braçe, edhe pse në seancë deklaroi se në shkresë nuk ka asnjë fakt apo provë për trafikun. Unë i kam provat, zë. Unë i kam provat. Ajo shkresë që citon zoti Mami nuk flet as për fakte, as për prova. Ajo shkresë që citon zoti Imami bën fjalë për të dhëna që vetë shërbimi i ka në proces verifikimi për t'i vërtetuar. Por shkresa e publikuar në emisionin Iceberg flet për krejt të kundërtën. Lënda, dyshime serioze për shfrytëzimin e aerodromit të Gjadrit Lezhë në funksion të transportit dhe trafikut të drogës. Zonjës Mimi Kodheli, ministre e Mbrojtjes. Tiran, nga të dhënat në proces verifikimi u informuam se me datën 19.3.2014, rreth orës 7 të mëngjesit në fund të pistës kryesore të aerodromit të Gjadrit, është ulur një avion i vogël sportiv, tip charter, me ngjyrë të bardhë. Pas uljes së avionit shumë afër tij erdhi dhe u afrua një automjet tip furgon Iveco me ngjyrë të bardhë, i mbyllur me targë të Vlorës. Ky avion vjen dhe ulet shpesh herë në aerodromin e Gjadrit. Bazuar në indicjet tona, dyshojmë se ardhja e këtij avioni ka pasur për qëllim transportin dhe trafikimin e lëndëve narkotike. Për rastin në fjalë si nga ne, ashtu dhe nga policia, u pyetën dhe banorë të zonës përreth, të cilët konfirmuan uljen e një avioni rreth orës 07:10 minuta të datës 19.3.2014. Për sa më sipër, shërbimi informativ shtetëror, nisur nga disa indicie të tij, por marr shkas dhe nga një informacion i përcjell nga shërbimi informativ i ushtrisë në tetor 2013, ka filluar punën operative për të mbledhur të dhëna me qëllim vërtetimin e dyshimeve se në aerodromin e Gjadrit ulen avion të vegjël në funksion të transportit të drogës dhe trafikimit të saj jashtë vendit. Gjithashtu nga ana jon janë evidentuar dhe raste të tjerë që lidhen me përdorimin e avionëve të vegjël për trafikimin e drogës nga Shqipëria jashtë vendit. Për këto situata kemi informuar drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit me shkresën numër 666 prot datë 19.3.2014. Deri tani kemi evidentuar se kjo mënyrë po përdoret në rrethet Gjirokastër dhe Lushnjë. Shkresa e dërguar ministres Kodheli mban firmën e kreu të shërbimit informativ shtetëror Visho Ajazi Lika me numër protokolli 797 e dërguar më datën 25 mars 2014.